Mos është ajo që mendoj se është? Klienta. Po vijnë klienta. Vëmendje që të gjithë klienta! Mirë, mirë, duhet të qetësoheni. E di që kanë kaluar shumë kohë, por mjafton të kujtoni provat që kemi bërë. Në fillim kontrolloni nëse i keni vënë tabelat hapur, mund të hyni dhe të gjithë e dini se ç'duhet të bëni. Kujdes, ja ku erdhëm. Nuk po shoh asnjë tabelë rrugore askund. Mini, unë e di me saktësi se ku ndodhemi. Po, ndodhemi në mes të asgjëje. Zemër, të lutem. Po. Mirëdita. Mirë se erdhët në burimin e radiatorit, qytet legjendar për shërbimet cilësore dhe mikpritjen e pashembullt. Si mund t'ju ndihmojmë? Nuk na duhet asgjë, faleminderit shumë. Zemër, pyete për udhëzime për në autostradë. Nuk është nevoja të pyesim për udhëzime, ndoshta e di me saktësi se Bëri ku po të njëjtën shkojmë. gjë gjatë udhëtimit për në Shakopi. E dini? Vendosëm të shkonim atje për ditët e çmendura, po shpejt. Mirë, mirë, kemi humbur pak fare, mirë. Jo, për ça keni nevojë është pak karburant i ëmbël organik i bërë në shtëpi. Nuk tretet në serbatorin tim. Ne duam të dalim në autostradë. Sa mirë që po të shoh ushtar, eja tek rreshter surplusi për furnizimin ushtarak që i duhet qeverisë. Zemër, furnizime. Kemi mjaft furnizime. E kam një hartë të hotelit Koni Rehatshëm dhe nëse vendosni të qëndroni, ne ju ofrojmë një mëngjes fantastik falas. Zemër, ajo ka një hartë. S'kam nevojë për hartë, unë kam GPS-n. Kurrë s'do kem nevojë për hartë ndonjëherë. Faleminderit.